Se do kishte ndonjë klient arbir në këtë rast, domethënë është kompleta në kundër të. Jo, po sepse jo arbri s'po marr specifikisht të kërkoj shumë dies arbër. Po ne ndërrim për ditë në dyert e gjykatave të prokurorive. Po patjetër, po ta mbaron, po mirë, kërkimin të falurit nuk të ndërpret fjalën. Dhe ka të bëj me pyetjen që ne i bëjmë avokatëve, përfshirë edhe avokatët që mbrojnë të arrestuar nga tempulli dhe gjëja e parë që thon Vën durt kokës dhe thonë për që janë arrestuar. Po, ka të mbush të nga, kjo është në përgjithsi probleme që... Po, kjo është ideja, mos, edhe avokatja popullit, sepse politikat penale i dashur, nuk janë me fut njerëz bukë kotë nasi kotë. Të lutëm shumë, se u që madhëm të i fut njerëz, ke fut njerëz për 10 milet vjetra në bugra, që ma beti ka po barë. Po, marëja, marëja, se ka bim, po, si të gjithë. Po, s'na po sikur. Po, ja, ja, një minutë, marëja. Jo, jo, mbaroj i dashur po, mbi popullimi, nuk është sepse ti e ka i fut për 10.000 lekë. Për 10.000 lekë të vjetra ka i fut njerëzit burgër. Shumë dakord, po ta mbaroj logjikën avokati se mbase e ka nisur argumentin në mënyrë të përmbysur. Ndoshta e ka nisë nga lartë poshtë. Nuk e dim. Nuk është faji i gjykatës në qoftë se kodi penal në paragrafin e dytë parashikon nga 7 deri në 15 vite burgim. Po thuaj se i ka duar të lidhura gjykata që të caktoj masa sigurimi të ndryshme nga jo arrestin në burg. Në qoftë se ka nevojë për ndryshime dhe për një politik të re penale, pa tjetër që ka nevojë. Por politikin e re penale nuk e bën as policia, as prokuroria, as gjykata. Ajo çfarë